Mirëmëngjesi, Delfina, mirëmëngjesi filmit të gjithë shikuesve që po na ndjekin. Pra, ndodhemi këtu te Galeria Kombëtare e Kosovës, ku sot do bëhet hapja ekspozitës e 5 artistëve, duke filluar nga ora 20. Situata në Kosovë dhe izolimi i vendit kanë qenë inspirim për punimet që do prezantohen sot pra në Galerinë Kombëtare të Kosovës. Prej 5 artistëve, të cilët janë Alberta Liger, Driton Selmani, Fatmir Mustafa Karlo, Gazmende Jupi dhe Luan Bajraktari. Gjitha këto punime i ka kuruar Avi Lubin, të cilin pra e kemi të ftuar sot për të diskutuar për këtë ekspozitë. E kemi këtu edhe Gazmende Jupi, që do na ndihmojnë në përkthim të bisedës që do e bëjmë me kuratorin. Përshëndetje. Hi. Avi, është pash punimet janë shumë të fuqishme që do prezentohen sot në Galerinë Kombëtare të Kosovës. Sa të tregosh për këtë ekspozitë do sot? The title is quite strong, and the work that she can see is very powerful, and she wants to know more about the show. Yes, so the title, it actually started when I first was, the idea came up that I curate a show here. I found out that Israel does not recognize the sovereignty of Kosovo, and I started asking myself, what does it mean? How can I come here, if it's possible, if it's even possible? And I started researching about the history, because we also have problems of recognition. A lot of people, states do not recognize our sovereignty, we do not recognize the Palestinian sovereignty. So in a way, it started when I was supposed to come to Kosovo. I couldn't land because of the fog. So I wrote as a joke, the artist, to ask the director of the gallery, maybe it doesn't exist. Ideja ka filluar për fillimin si një bazuar në statin Izraelit që është për momentin, si një shtet, mi po edhe një të kohë Izraeli se ka pranuar Kosovën. Gjatë vizitës parë të Avit në Prishtinë, kur ka marrë një ligjërat, para se me turu ka pas shumë mjegull. Edhe si për një shaka, thonë me qu fog, mjegull, për shkak që në Kosova nuk ekziston. Dhe në ndërkohë na ka dërguar një email neve artistave dhe artës, si ideja për i pëlqen titulli. Na jemi pajtu se kanë shumë interesant, edhe që kjo kanë qaja. Po, cilat janë punimet që do prezentohen sot nga këta 5 artistë që janë? Cilat punë? What works that can be shown today, the 5 artists in the gallery today? So we have 2 or 3 works, not just one, because I wanted both of them to have a dialogue, first of all, between themselves, and also each other with himself, other works of himself. And we have, in this floor, we have I think, 5 sculptures of each of them, very different artistically, but I think that together create something that is visually and also very, very different, that creates together a space that I think is very relevant to the idea of the potential of art, or to create a new path of thinking. The last sentence, maybe as a joke, I also told them that I want a space that doesn't try to, that the fog can be a potential, or seeing something new to thinking. And I said, without even the rule of gravity, and with this doesn't apply gravity. Për çdo artist, të 5 artistët të marrin pjesë, kanë 2 deri në 3 punë. Mënyra e punës të përzgjedhur për artista në bazuar në kuratorit ka qenë skulptura, video, ka vizatime, ka dhe fotografi. Qëllimi i kësaj pune në vetë ka qenë që artistët me pas një lloj gjuhë të përbashkët, mirë për njëjtën kohë puna mos me pas relacion dhonën për të parën shikim. Qëllimi masanej për katë 2 në hapësinë është punë që në shpërndanë me vete, ka është e dhone për shikusit më konë pjesë ekspozitës, që besoj që ma vonë të dhe shikoni vetë sa më fuar më herët. Gazmend, rastësisht e kemi vendosur këtu kamerën për balë kësaj veture. Na flet pak më shumë për këtë punë që e kemi këtu mbrapa, ose për punë tjetër. Çfarë flasin konkretisht punë që janë prezentuar këtu? The car behind you is my work, and
she was asking, can you talk a bit more about this work or any works in general, what that represents? I think a lot of the works, this one specifically, are also dealing with different means about the history, I think, of Kosovo, and about how this history influenced or relevant for the present. And this work, Hugo, I guess most of people here know more about it than myself. But I think Ghazi, through this car and its logbook and the sound installation is going to be inside, telling the stories of the history of the car with the family that owned it, gives, in a sense, the history of Kosovo war, the fact that people have to hide stories of a specific object. And we try to do it in a few of the works to, I think, bring the past and the future collapse in a way into the present. Qëllimi i kësaj punës ka qenë me reprezentu një situatë të kalueshme, historike. Mi po mënyra që të zgjedhë një objekt që është i njoftën për publikun, mi po njëtën kohë i ka për pa vjetë e veda me një ngjarje që ka ndodhur gjatë konflikte. Edhe me punë të tjera është përmaq sanë të njëjta. Mi po njëtën kohë shfrytëzimi i hapësinës mbas objekteve që na i njohëm është një situatë relevante që ka më ndodhur për të ardhmen. Po, gjitha këto punë tregojnë as se çfarë ndodhet në vendin tonë, situatën politike, izolimin dhe shumë çka tjetër, është kështu? Faleminderit. Po, gjitha këto punë që janë prezantuar e tregojnë situatën aktuale që e kemi në vendin tonë. All these works being shown in this exhibition, is that the works that have been shown as an example of what's going on in the situation in Kosovo at the moment? I told Ghazi earlier, I was here in January also for research, and then it was very foggy and you really felt the pollution in the air and the smell. And I told him that when I was here in January, I really felt like a place like right after war. And I felt that it's also very dominant in the conversations that I have, you know, that everybody still have this like very violent history in their memory, like the recent memory. Finally, now when I'm here, it's really sunny and so I feel a bit different. This quality is something that is very strong here, very similar, I think, to my situation in Israel and Palestine. That this conflict is all the time in the air, you know, even when it's sunny and green. Gjatë vizitë në janar ka pas një eksperiencë shumë interesante, për shkak që koha ka qenë shumë ftohtë, mirë po ka qenë edhe polucioni i ajrit, cilën kjo ka pas një farë eksperiencë që ka filluar me ndi që është alani një përpavije konfliktit që ka ndodhur më përpara. Në mitën kohë është krahason me thotë në Izrael, që është një disen, një balans i njëjtë. Mi po sot, gjatë qëtit që bisedu më herët, bisedoj shumë për kohën, që ka dallimi shumë i madh. Dhe që ka qenë një eksperiencë dramatike për janare deri tash, ka ndryshim i madh. Zakonisht kjo krahason edhe idenë bazuar që është në Izrael me problemet e tyre që i kanë, dhe po krahason një kohë edhe me neve, që nuk jena larg, pasi më që kena pas konfliktet. Say something about one of the works upstairs because it's really relevant. Luan is doing one of the work of the soccer field with 3 goals. And it's like, I think it's very relevant for both things. First of all, of the fact that, you know, I think also here between Albanian or Kosovo people and Serbian, and the same with Israeli and Palestinians, we never meet directly, you know, only one in front of one. Like, you always have someone in between that tries to mediate, but also prevent you to have a direct and real conversation between people. And also at the same time, I think the third goal brings an option of thinking not just binary, you know, it's not this one wins or this one wins, but you can think about new paths of thinking or discussing or creating. Për shembull është puna e Luanit që është në katën e dytë, është ka filluar një mini stadion të vogël me 3 golla, e cila reflekton situatën që kemi përpara, kemi me serb, që në takohen vetëm në moment caktuar, ku është e vendosur në mes. Është një situatë me Izraelin dhe me Palestinë që nuk mundën të takohen më takumi, po është një pikë caktuar ndërkohë që do takohen herë. Që kjo është një specialim e poshtë që ka reflektuar ekspozitën dhe situatën në Kosovë me punë të Lanit. Po, dhe si po duket puna e një artist mirëfillt këtu në tonë në Kosovë. So what do you think about the artists in Kosovo? The artists I'm
also universally, like with important. Deri në tash ka pasur artist shumë interesant që kanë një potencial, ka në artit modern, si kurator, dhe ka potencial të madh. Për ndryshe, në fund me shpjegoj jashtë kur të dalë që kemi sot një ditë me diell. In general, do you think this show will explain the situation in Kosovo in general, or just a sunny day outside? I think you cannot explain the situation. I do hope that something about the essence of the exhibition can be can portray maybe the essence that you feel, something that is more than words, that you feel when you see the work, when you not familiar story or the detail, you feel without words. Nuk besoj që është të tregon situatën në Kosovë, mirë po e shpjegon një mënyrë përmes objekteve që njënë në ekspozit, mund me pas një afërsi ndaj shikuesit, cilët mund me reflektuar situatën sotit me punë që ndryshme. Po, falenderoj shumë, ka që kishim kohën për këtë intervistë. Falenderoj shumë. Thank you. Të nderuar shikues, kaq për sa i përket kësaj interviste me kuratorin e ekspozitës Mjegull, e cila do prezantohet sot në Galerinë Kombëtare të Kosovës, pra duke filluar nga ora 20, të gjitha dashësit mund të jenë sot pra në këtë galeri dhe të shohin në punime shumë të mira dhe të fuqishme që do prezantohen sot prej gjithë këtyre artistëve pjesëmarrës. Linja për ju në studio.